Gjykata e krimeve të rënda ka vendosur të lërë në burg tre ushtarë të arrestuar nga policia e Durrësit dhe ajo Lezhës, teksa në flagrancë ishin duke tregtuar 7 bomba me celular. Masa e sigurisë arrest në burg u kërkua nga prokurori çështjes pëmrarim kulluri, ndërsa vetë pandehurit nuk kanë bërë asnjë deklarim përpara gjykatës. Tre togerët profesionistë që shërbenin në repartin ushtarak të Vaudodes në Shkodër, Alban Donaj, Cleo Gjinkola dhe Frank Kola, do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve, ndërsa ata akuzohen për prodhim dhe tregtim të lëndëve plasëse. Grupi kriminal u zbulua pas hetimeve 3 mujore të prokurorisë së krimeve të rënda dhe infiltrimit të një agjenti policie i cili mundu të blinte tek 3 ushtarët një bombë me vlerë 1800 euro. E pas kësaj blerje, agjenti infiltruar kishte porositur edhe 7 të tjera, e kjo porosi kishte bërë që ushtarët rrisnin çmimin deri në 2500 euro.